Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në podcastin Impulsi Utopik. Autori me të cilin do të njihemi sot është një autor po aq peshërënd sa dhe Albert Camus dhe është pikërisht Franz Kafka. Franz Kafka është ndoshta personaliteti më i çuditshëm në tërë kulturën evropiane të shekullit të 20. Është çifut gjerman që ka lindur në Pragë dhe shkrimtar austriak për nga kultura. Zor të gjendet në shekullin tonë do një tjetër me aq kundërshti familjare, krijuese dhe shoqërore. E veçante e veprës që la e ka bërë dhe bën sot epiqendër të debateve estetike, artistike, filozofike, ideologjike dhe psikologjike. Këto studime u ndezën vetëm pas vdekjes, kur bota pa veprën e tij 10 vëllime. Sa ishte gjallë, nuk i pëlqente të nxirrte nga sirtarët dëshkrimet, botoi vetëm fare pak. Para se të vdiste për arsyet e mikun e tij shkrimtarin Marx Bordi, t'ia dishte dëshkrimet, por kryes se dëgjoi, botoi njërën pas tjetrës veprën me dhore të Franz Kafkës, duke shoqëruar me shënime mendime vetjake shumë të vlefshme. Pas luftës së dytë botërore për Kafkën, filloi të flitej si një për nga shkrimtarët më të mëdhenj të shekullit të tij. Rilindja e tij filloi në Shtetet e Bashkuara, pastaj në ishujt britanik dhe mandej në mbar Evropën. Franz Kafka u lind më trekorrik në vitin 1883 në Prag. E oma vinte nga një familje e ditur hebrejsh, i ati nga një familje zanaçinsh fshati. Në moshë të thyrë, ati i buzqeshi fati dhe u bë një fabrikant i vogël. Duke qënë mjaftë huqeli dhe në pran, a i tiranizon të shoqen, tri vajzat dhe përpiqej të tregon të diktatin e vetë dhe të gdjali vetëm, Franci, për të cilin u shenë të shpresin se do të bën të trashgjimtar të denjë për punët e fabrikës. Këtë mardhonje, djaloshi i vrarë shpirtërisht ka për të paraqitur më vonë në shkrimin Letër babait në 1919, të cilin do të sjellë në këtë podcast në gjuhën italiane, një libër fantastik. Një letër që ai kurrë nuk ja dërgoi të atit. Në këtë shkrim, ai ankohet që ati ja thyen të vullnetin, ja vriste besimin në forcat e tij, kurse ai vetë i ndjeshëm dhe mesedër nuk gjente forca për ta kundërshtuar. Zgjodhi rrugën në mos kundërshtimit, e të pajtimit, të përuljes dhe pasivitetit, rrugë nga e cila nuk hoqi dorë deri në fund të jetës së tij. Pasi mbaroi në Prag gjimnazin gjerman, po këtu vazhdoi studimet për drejtësi dhe paralelisht me këtë ndoqi një kurs leksionash për artin dhe gjermanistikën. Gjatë viteve 1906-1907, bëri stazhin në një zyrë avokatie në gjykatën e Pragës, e më pas shërbeu në një zyrë sigurimesh dhe ndërkohë ndoqi një kurs kualifikimi pranë Akademisë Tregtare të Pragës. Mbrojti doktoraturën, por vazhdoi të punonte si në punës i vogël në një shoqëri sigurimesh dhe këtë e bëri deri sa doli në pension. Të parakohshëm në vitin 1922. U zëmur nga tuberkulozi dhe shumë kohë ishte detyruar të kalonte në kurimin e tij. Nuk janë të pakët shkrimtarët që kanë patur ditar. Në të kanë treguar për veten, por edhe për të tjerët. Ditari i Kafkës thuaj se kryekput u përkushtohet takimeve dhe kuvendimeve me veten. Në të bëhet fjalë për ato që ka rritur, sidomos për ato që nuk mundi t'i arrinte. Përshkruan dhe analizojnë gjëre gjatë ëndrat, por edhe më shumë akoma vegimet e fanitura jo në gjumë. Faqet të tëra janë të mbushura me ankime për shëndetin e lig, ka përshkrime të shqetësimeve gjithfarëse, të mundimit, deri të torturimit nga pamundësia, por edhe nga shumë nga të aftësia që ndjen për të mos shkruar. Asnjë fjalë nuk gjen për shqetësimet e punës, për problemet shoqërore, kurse dihet që Kafka ka qenë i majt në mendime,
ka marrë pjesë në mbledhje të majtisëve çek, është shprehur kundër shfrytëzimit kapitalist. Ka qenë në misi me Jaroslav Hashenku, me Stanislav Neumannin, ka adhuruar Saint-Simonin e të tjerë. Ky lloj Kafke ka banuar diku në periferi të dijes artistike kafkiane. Kafka ka qenë dëshmitari kaosit dhe perëndimit të pashmangshëm të perëndërisë austro-hungareze. Ai ndjente agoninë e sistemit të zvetnuar dhe të kalbur. Ka dashur që ky fund të vinte sa më shpejt, veç nuk e ka parë thjesht si dëshmitar këtë përmbysje. Ka qenë viktimë e shkatërimit të përgjithshëm dhe ishte më së i vetdijshëm për këtë. Disa herë gjejmë të përsëritur në veprën e tij simbolin domethënës të kavës që futet në trup. Kuptohet të dhënë përmes fantazisë. Në fatin e Franz Kafkës, katrahura shoqërore ngërthye me katrahurën vetjake, sëmundjen e pashërueshme, tiraninë të jatit, shërbimin e tij në institucionet burokratike, të neveritshëm të shpërfytyronin njeriu. Kafka gjithçka e shihte, e kuptonte, e ndjente, por për të bërë asgjë nuk bënte, sepse ishte tërsisht nën kthetrat e vuajtjes vetjake. Bota jashtë u shkritek ai në një të pandar me botën brenda vetes. Nuk ka nevojë fare të dalësh nga shtëpia, as të vësh veshin e të dëgjosh se ç'bëhet jashtë. Rri në tryezën tënde të punës, prit e prit pa lëvizur dhe i vetmuar. Bota do të shpaloset vetiu. Ndryshe nuk ka si të jetë, ka thënë Kafka. Trashëgimia letrare e Kafkës është e përmbledhur në 10 vëllime. Ka shkruar tregime dhe novela, për të cilat më kryesore po përmendim Dënimi në kolonin e punës së detyruar, Pasagjerët e Hekurudhës, Prometeo, Poseidoni, Sancho Panza e të tjerë. Ai u bë i famshëm sidomos me romanet Amerika, Procesi, Kështjella dhe me novelën Metamorfoza. Në vitin 1923 arriti të bënte realitet ëndrrën e kahershme për të shkuar në Berlin për të jetuar si një shkrimtar i pavarur, por ju përkeqësua shëndeti dhe u detyrua të kthehet në Pragë. Më 3 qershor të vitit 1924 vdish në sanatoriumin Kierling pranë Vienës. Kuptohet, një biografi të tillë Franz Kafka nuk ja shpifi vetes, po të kishte qenë ndryshe biografia e tij, mbase ai nuk do të ishte Kafka. Biografia dhe natyra vetjake e Kafkës çuditërisht e gjetën njëra tjetrën. Do të doja të ndaleshim pak më gjatë në një analizë të romanit Procesi, nga romanet më të njohura dhe më të forta të Kafkës. Por, në podcastin ton, nuk do të mjaftohemi vetëm me leximin e veprës Procesi, por edhe të letër babait, siç u përmenda më përpara, të cilën do ta sjell në gjuhën italiane. Procesi është vepra më e mirë e Kafkës, së bashku me novelën Metamorfoza, të shkruar pas provave në llojin e tregimit edhe të novelës, dhe pasi kishte përfunduar me sukses romanin e parë Amerika. Ngjarja zhvillohet në Prag, ndonse asnjëherë nuk përmendet emri i qytetit. Heroi kryesor është Josef K. Personazhet të tjerë janë gjyqtari, hetuesi, avokati, komisari, xhaxhai, prifti, piktori, xhelatët, rojet. Vetëm do një personazh i dorës së drejtë ka emër, si për shembull zonjusha Bürstiner. Dhe zonjusha Leni, shërbëtoria. Këta janë personazhet simbolike dhe konvencional, dhe ndaj nuk kanë përse të individualizohen dhe të kenë emra real. Josef K. është një nëmpunës i lartë një banke të shquar, një njëri me emër që gëzon respektin e përgjithshëm. Një mëngjes, kur ende nuk ishte çuar nga shtrati, i vjen në dhomë një togë rojesh, me në krye inspektorin e policisë të shoqëruar edhe nga disa nëmpunës të vegjël të bankës ku shërben. Gjyqi, që është duke u ndjekur çështjen e tij, është një institucion i gjithfuqishëm. Ka vend qëndrim në çdo shtëpi të qytetit, madje kur shkon
për atje, kë duhet të kalojnë për ca korridore dhe labirinte, e të takohet me lloj-lloj njerëzish, deri dhe me një grua që lan lëvere. Josef Ko nuk e di se përse akuzohet, dhe mendon se po të veproj energjikisht dhe po të qëndroj shpërfillës ndaj akuzës së pashpallur, po të hiqet sikur nuk i ka ndodhur gjë, procesi i hapur kundër tij do të mbyllet vetvetiu. Edhe Brifti këtë qëndrim e këshillon të mbajë. Gjyqit asgjë si duhet nga ti, të pranon kur vete dhe të lëshon kur ikën. I thot Brifti, veç procesi jo vetëm nuk shuhet vetvetiu, por përkundrazi, vjen e thellohet, nga që gjithçka është mbështjellë me fshehtësi misterioze. E në këto kushte, Josef K. vendos të dalë punëve në ballë. Të mos i fshihet fatit, sepse në thellësitë e shpirtit e ndjen veten fajtor për qëndrime të rrepta ndaj vartësve dhe gjunahe të tjera që i kishte bërë si zyrtar i lartë. Ai bënte pjesë në atë vend që e quante organizëm. Dhe sa më shumë që rritet vendosmëria e kës për të shpëtuar akuzave të paqona, aq më thellë përpihet nga gjeratorja e procesit. Fati tallet me të. Kur e sheh duke vepruar ashtu, një farë komersanti me emrin Blok, çfarë nuk bën për të shpëtuar procesin gjyqësor, të paktën për ta shtyrë sa më gjatë, lëpijet, paguar rrëshfet, pëndredhi, për ulet para gjyqtarëve, dhe me gjithë farë marifetesh, arrin të shtyë edhe 5 vjetë gjyqin. Kurse Josef K., njëri ukrainar dhe i drejt në dukje, por në të vërtet i bindur në fajsin në një mënyrë të përgjithshme, si njëri organizimit të burokracisë, shumë shpejt ndodhet në bankën e të akuzuarve dhe dënohet me vdekje. Pa ditur deri në fund akuzën, madje këtë nuk e dinë as vetë gjyqtarët që marrin vendimin. Ngjarja dhe vetë ndërtimi i romanit, sa original, aq edhe i ndërlikuar, lën shteg për interpretime të ndryshme. Një veçori e përgjithshme kjo e letërsisë moderne. Mendimi i shprehur se procesi është një akuzë e fuqishme kundër sistemit shoqëror burokratik dhe antinjerëzor të asaj kohe në Addeu në Kafkës është i drejtë. Nuk ka dyshim që prapa këtij procesi qëndron një organizëm i përsosur dhe primesh e njerëzish që veprojnë, thot Josef K. Në të bëjmë pjesë jo vetëm roje, rrëshfetlinj, inspektor dhe hetues gdhenjë, por edhe gjyqtarë të rangjeve të larta në stafin e tyre të nëpunësve, sekretarve, gjandarve, ndihmësve, ndoshta edhe xhelatëve. Këtë fjalë nuk kam frikë të shqiptoj. E përse duhet ky organizëm zotrinj? Për që të arreston njerëzit e pafajshëm, të kurdisen kundër tyre proceset pa kuptimta, në shumicën e rasteve, por pa asnjë rezultat, si në rastin tim. E si do të shmanget korrupsioni rënqethës i zyrtarëve në këtë sistem krejt pa kuptim. Thënje si kjo në roman përftojnë për masa mjaft përgjithësuese. Për romanin Procesi, me të drejtë thuhet se në të njeriu i bën gjyqin vetvetes, dhe kjo është reja origjinale që i solli botës Franz Kafka. Në roman e gjejmë të përsëritur idenë e paqartësisë së akuzës që i bëhet Josef K. Por kjo akuzë është po aq e paqartë edhe për hetuesin, edhe për trupin gjykues. Nga ana tjetër, Josef K. i përket kastës së lartë e më të privilegjuar të burokracisë shtetërore. Ai vetë ka jo më pak faje dhe gjunahe se ata të trupit gjykues. Në qoftë i pafajshëm për akuzën konkrete, e cila nuk qartësohet asnjëherë, Josef K. është fajtor në një plan më të gjerë shoqëror dhe njerëzor. Është fajtor si pjesë përbërës e organizmit burokratik, për të cilin ai flet dhe vetë. Ka faje marrëdhënie me vartësit, ka faje të natyrës individuale, sidomos në marrëdhëniet e padrejta me femrat. Ideja e fajësisë së përgjithshme e përshkon të tërë romanin e Kafkës Procesi dhe e bën atë madhështor me tingëllimin aktual edhe në ditët tona. Simbolika dhe konvencioni artistik janë në funksion të shpalosjes sa më të plot dhe më të arrirë të kësaj ideje. I parë me këtë sy, gjyqi te Kafka konceptohet si drejtësia më e lartë, si forcë vepruese e ligjit më të lartë njerëzor, si dënimi vetvetes për veprimet fajtore të kryera në jetë.
Ky motiv është mbizotërues dhe arrit shumë vlerën përgjithësuese romanit. Në romanin Procesi, ngjarjet zhvillohen në një mënyrë të tillë që Josef K. nga një anë është viktimë e sistemit dhe nga ana tjetër, duke bërë pjesë në kastën burokracisë sunduese, ai është fajtor, si njëri që sundon mbi të tjerët. Po të bashkangjitim këtyre dhe jo pak gjunahet të tij, krijohet një situatë absurde. Si ndodh kjo, gjithmonë në veprën e Kafkës? Tërë kjo absurditet përmbyllet me pohimin e fundit të autorit se gjyqi ato nuk e ndalon të largohet, kurse kë mund, nuk mund të largohet. Fajin më të madh, Josef K. e ndjen në fillim, ndaj shtiret si i pafajshëm, tregohet që përfillës në procesit, por nuk i shmanget dënimit kapital. Këtë gjendje, Kafka e thekson me anë të përshkrimit të veprimeve absurde të heroit, me anë të qëndrimeve të lëkundur ta, me anë të pasigurive përmes hedhjes së tij nga një gjendje çuditshme në një tjetër, edhe më të çuditshme, më absurde. Ato që thot e bën heroi, Kafka i tregon si mbështjella, të mbështjella si me mjegull, duke treguar dhe zymtin e rrugët pa krye të jetës. Spikat kështu stili karakteristik kafkian, me përshkrime realiste deri naturaliste të çdo gjëje, me dhënien e detajeve të shumta, me përhapësimet karakteristike të veprimeve të nisura, shprehje të pasigurisë dhe lëkundjeve të brendshme të heroit, të veprimeve të kota absurde në thelbin e tyre. Ndonëse në dukje, janë të vendosura dhe energjike. Fajësia është një gjendje në të cilën ndodhemi të gjithë, pavarësisht nga faji, ka thënë Kafka. Një absurditet shoqëron dhe përforcon një absurditet tjetër. Jeta të kujton një rreth të mbyllur nga i cili nuk ke si del. Procesi gjyqësor në roman mbetet i hapur. Fajtor në këtë botë nuk janë të gjithë në një masë apo në një tjetër, ndaj edhe Josef K. pret me stoicizëm fatin, sepse e tillë është jeta, atë duhet ta marrësh si të vi, asgjë nuk mund të ndryshosh. Si në mbar veprën e Kafkës dhe në romanin Procesi, dalojmë nota të theksuara autobiografika. Do doja të ndalësha gjithashtu në koment dhe në një analizë të një vepre tjetër mjaft fuqishme të autorit Franz Kafka, që është Metamorfoza. Metamorfoza është një novel, personazhit të cilës kryesor është Gregor Zanza. Një mëngjes, kur ende nuk ishte çuar nga shtrati, e vëre disa ndryshime të çuditshme në paraqitjen e vet. Nga një njeri që shëndruar në një kandër të përbindshme, shëndërimi llatarshëm e befasoi, por as e tronditi dhe as e mrekollsi. Qëndroi vetëm pak kohë i menduar, por shpejt mendja i shkoi te shërbimi në zyrë, po vonoi në punë. Gjendja e re jo vetëm nuk e mërziti, por edhe e kënaqi, sepse plotësonte kërkesën kryesore të tij. Të ishte i vetmuar. Hiperbola që ka zgjedhur autori për të na thënë këtë mesazh është tronditëse, është e pazakontë, është vetëm metamorfoza e heroit. Gjithë të tjerat, mendimet, përsjatjet e Zamzës, sjellja e tij, njerëzit e shtëpisë që reagojnë secili në mënyrën e vet ndaj kësaj metamorfoze të njeriu të dashur, sjellja e shefit të zyrës ku punon Zamza dhe mjedisi janë përshkruar me mjete realiste. Madje me një realizëm të jetë konkret që ngjason me naturalizmin. Në novelën Metamorfoza, realja dhe fantastikja janë dhënë në një vazhdimësi të besueshme e jashtëzakonshmja dhe zakonshmja ka përcejnë fare lirshëm natyrën e natyrshëm kufirin që i ndanë. Edhe lëvizjet për zvaraniku të Zamzës, të të mërshme në paraqitjen e tyre, përshkruan fare qetë dhe thjesht, si diçka normale. Po a qetë është dhënë dhe vendimi i prerë i herojt për të mos pranuar ushqimin. Ka
Kafka thekson se këto gjëndje janë krejt jetësore të natyrshme. Puna shkon deri aty sa Gregor Zamza asgjë dyshon se dhe pas këtij shndrimi të përbindshëm, marrëdhëniet e tij me të tjerët nuk kanë përpësuar asnjë ndryshim. Ai tërkohon ngutet për të qenë sa më shpejt në krye të detyrës, apo sa më I dashur me njerëzit e familjes për të cilët ai kishte qenë gjithçka. Kemi të bëjmë me një simbol të mprehtë për të theksuar shkallën më të lartë të vetmisë, zhgënjimit dhe tjetërsimit njerëzor. Edhe disa nga shkrimtarët realist janë drejtuar mënyrës artistike të gërshetimit të reales me fantastiken. Veç kësaj, këto e kanë bërë në funksion të thellimit të tipizmit të figurave të krijuara. Me Kafkën, puna e qëndron ndryshe. Me këto, ai ka dashur të theksoj se absurdia dhe realia janë dukuri një lloj të rëndomta të jetës bashkohore. Me këtë fantasmagori kafkiane, u zgjeruan mundësitë e pasqyrimit të realitetit të ndërlikuar të shekullit tonë. Gregor Zamza e ka dënuar veten me vdekje nga uria. Herë mbas here, shkrimtari përshkruan gotën e qumshit që qëndron e paprekur mbi komodinë apo mollën që kalbet mbi shpinë. Vdekjen ai e preti qetë si diçka të pashmangshme. Në konceptin e Kafkës, vdekja është protest pasiv ndaj jetës, është përmbyllje kënaqshme e një jete në vetmi. Përfytyroni një të sëmurë të paralizuar, të gozhduar në shtratë. Në fytyrën e tij ishte edhe frikën dhe habin, e tronditjen e madhe dhe deri në ankth. Zhgënjimin nga njerëzit me të cilit punon dhe jeton, mos besimin në të ardhmen dhe në shtrimin ndaj fatet. Të gjitha këto I gjejmë në personazhin e Kafkës të shndruar në zvaranik, veç të thënë fare thjesht, pa më të voglin të prim që do të dëmton të shumë artin. Kafka ka zgjedhur një mënyrë ekspresioniste që e trondit thellësisht lexuesin duke e bërë atë njëkohësisht bashkëvuajtës e bashkëfajtor për fatin tragjik të Gregor Zamzës. Me këtë libër do të njihemi në ditët në vijim. Do doja të ndaloja edhe tek analiza e disa veprave shumë të rëndësishme të Kafkës, siç është vepra Amerika, vepra Kështjella. Amerika, romani I përket periudhës së hershme të krimtarisë së Kafkës, që flet për novatorizmin e tij, por edhe për kapjen ende fort pas traditës realiste. Është një rrëfim për adoleshentin 16 vjeçar Karl Rossmann, qunis I dënuar prej prindërve nga Praga për në New York, nga që kishte marrëdhënie me shërbëtorën e familjes. Djaloshi ishte natyrë butë dhe zemër mirë, naiv, I gatshëm për t'i zgjatur tjetrit dorën e për të ndihmuar. Këto virtyte I shfrytëzojnë ca aventuriere zhvatsa që e fusin në veprime të rrezikshme. Në veprën e parë të madhe të Kafkës, tingëlloi fuqishëm motivi I kundërvënies së mjedisit armiqësor ndaj individit, të cilin ai e ndrydh dhe e shkatëron. Karl Rossmann të kujton në shumë drejtime Kafkën adoleshent, kurse mjedisi ende I ruan veçoritë realiste të ngjashme me ato të krijuara nga Dickensi. Në fillimet e krimtarisë, Kafka u ndikua shumë nga Charles Dickens, por ky mjedis ishte I një bote të largët në Amerikë, ku Kafka nuk kishte qenë asnjëherë. Në realitetin amerikan, të përshkruar nga Kafka, vëmendje kryesore u kushtohet përshkrimit të korridoreve, labirinteve, shkallëve pambarim që të çojnë diku larg, ku të merren mend mbi Karl Rossmann veprojnë forca jashtëvullnetit edhe ndërgjegjes së tij. Në mjedisin ku vepron, ai është më I miri, por më I pafuqishme. Ky individ është I paracaktuar të përfundoj në shkatrim, veç jo si kriminal, por si një viktim. Shpresoj që nga kjo analizë shkurtër e romanit Amerika,
të keni kuriozitetin që ta blini librin ose të sugjeroni që ta lexojmë në podcastin tonë. Analiza tjetër dhe një nga veprat e tjera më të spikatura të Kafkës është romani Kështjella, I cili është një hap tjetër në shfaqjen e Kafkës si shkrimtar me originalitet të jashtëzakonshëm. Nga mënyra si është ndërtuar, të kujton romanin Amerika, heroi kryesor K, një ditë të acar dimri, çantë të borën në thellë për të ardhur në fshatin që administrohet nga konti Vest, të cilin askush nuk e ka parë ndonjëherë dhe askush nuk ka dëgjuar të flitet për të. Kë kërkon të hyjë në kështjellën e kontit për të marrë nga administrata lejen e banimit në fshat. Ai erdhi këtu me vullnetin dhe vedinë e tij, ndryshe nga Karl Rossmann në romanin Amerika, që u dërgua me përdhun. Kë arrin të hyjë në një botë të panjohur të kështjellës të fshatit, duke ditur se me kë do t'i duhet të ndeshet. Kështjella është për të armiku I betuar, I egër, tinzar dhe I pamëshirshëm. Erdhi me mendje që të luftoj për të fituar të drejtën, për të jetuar, por dhe që të jeti këndshëm dhe I dobishëm për të tjerët. Romani Kështjella është pambaruar miku I Kafkës, Max Bordi, dëshmon se autori, kishte dashur të jepte këtij njeriu pozitiv një kënaqësi të pjesshme. Kë vdes nga uria, pa arritur dot ta bëj qëllimin realitet. Kur të afërmit mblidhen rreth arkivolit me kufomin e K, lajmëtari sjell vendimin e Kështjellës, ku me disa kushtëzime, K I lejohet të banojnë në fshat, një parodi therse e jetës njerëzore. Lind pyetja, cilin fajson Kafka për më suksesin e K, e fajson vetë K? Ai mendon se mundësit janë të shumta, të pafundme dhe shumë të vështira për të shfrytzuar nga njeriu. Ndodh shpesh që ngjarjet marrin kthesa të çuditshme, pa patur ndonjë shkak të jashtëm. Konfliktet mund të interpretohen në mënyra nga më të ndryshmet, deri tek të çuditshmet dhe e tillë është edhe bota e Kafkës. Por si filozof, si shkrimtar, Kë ashtu edhe vetë autori, vërtitën brënda një rrethi vicios. Kafka në trëmp një loj si liria, ashtu dhe jo liria. Një qëndrimi tjilë eksistencialist nda jetës është qëndrimi më I fundit I Kafkës. Isha të baumi, kam një ndjenjë si kur mi vun prangat, por në të njëjtën kohë edhe një tjetër si kur sa po mi hoqën prangat. Nga kjo e ndjeva veten edhe më keqë, shkruante në ditarin e vetë, Franz Kafka në vitin 1910. Stili kafkian. Krimtaria letrare e Franz Kafkës nuk mund të periodizohet me saktësi, qoftë edhe për arsyen se jo të gjitha veprat e tij kanë datime të sakta. Ajo që duhet thënë është evoluimi I shkrimtarit nga ekspresionizmi ngacmues dhe fshikullues në atë që quhet stili kafkian. Kjo u kushtëzua nga thellimi gjithnjë më tepër I krimtarisë së tij, të temës së vetmisë dhe I mungesës së rrugdaljes. Në vitin 1903, Kafka ka thënë: "Nuk ka si të mos e respektosh urithin me atë mënyrën e tij të jetuarit, ndonse edhe duhet shëndruar në idhull." Para vdekjes, Kafka ka shkruar tregimin Nor, ku njeriu është I përfituar me tiparet e urithit, që ka ruajtur për vete sa e sa fshetësi të nëndeshme, por që me të merë pret t'i kanoset një egërsire fuqishme e nëndeshme. Në fund të jetës, Kafka e humbi krejt besimin në mundësinë e rregullimit të jetës. Ky evoluim apo të kuptimor përcaktoi dhe evoluimin artistik të shkrimtarit. Veçoria më kryesore e metodës krijuese të Kafkës është mishërimi artistik në figura simbolika, reale dhe fantastika, me forcë të madhe shpresë ku bashkëtojnë fantazia më e kulluar me realizmin konkret deri naturalist. Kalimi nga realja në fantastike dhe nga fantastike në realen bëhet aq vetvetishëm sa konvencioni apo simbolika kafkiane është dhe mbetet unika.
Lidhur ngusht me këtë, spikat dhe veçoria tjetër e tij, mishërimi plot dhe gjithanshëm I botës shpirtërore të vetë autorit në këto figura simbole. Në krijimtarinë e Kafkës, gjithçka është vetjake. Mënyra se si e ka perceptuar dhe përjetuar jetën shëndërohet në veçantinë stilistike të veprës së tij. Kjo është quajtur mënyra kafkiane e rikrijimit artistik të jetës. Kur përshkruan një vrasje, ai atë e ka parë. Kur përshkruan një rënkim zemre, ai e ka dëgjuar. Kur bën fjalë për dhimbjen e ndonjërit prej personazheve, ai e ka përjetuar më parë vetë. Këto jepen aq të detajuara dhe bindëse, sa edhe realja që është konkrete, e kapshme në shisat tona ndonse të jetë trondica. Kafka nuk përpiqet të motivojë atë që përshkruan, ai konstaton dhe mbarështron ngjarje dhe personazhe. Ngjarjet zhvillohen vetëm në të tashmen, gjithçka që ndodh jepet me siguri të padiskutueshme dhe pa alternativa. Personazhet e tij nuk shprehin hapi apo frikë, vetëm konstatojnë dhe përjetojnë, pësojnë ndryshime të caktuara, I nënshtrohen fatit dhe jetojnë pasivisht. Në rastet kur përpiqen apo veprojnë, ata jo vetëm I afrojnë qëllimit, qoftë ky edhe më absurd I për ta, pamundur të ndryshojnë diçka nga fati I tyre. Por kjo nuk do të thotë sipas Camus, se Kafka e lë lexuesin pa shpresë dhe pa rrugdalje. Kur absurdi njihet e pranohet, njeriu I nënshtrohet dhe nga ky çast ne e dim që absurdi nuk është më I tillë. Në kufit e gjendjes njerëzore, a ka shpresë më të madhe se ajo që ndihmon ti shpëtosh kësaj gjendje? Është folur shumë dhe vazhdon të flitet edhe sot për Kafkën si një shkrimtar ekzistencialist. Ideja e tjetërësimit dhe vetmisë së njeriu, që është motivi kryesor I letërsisë dhe filozofisë ekzistencialiste, I afron, por realizimi I saj artistik është I natyrshëm dhe Kafkën nuk ke si e kuadron në ndonjë rrymë letrare, qoftë edhe atë ekzistencialiste. Nga ana tjetër, ndikimi I tij në mbarletërsinë dhe teatrin modern është I padiskutueshëm. Kafka ka dhe mësuesit e tij nga të cilët ka përfituar, ndonse folur pak për këtë. Pikë së pari ka qenë Dostojevski, ky luftëtar I vendosur kundër dhunës që lind dëmërinë, zemëratën, hakmarrjen dhe gjymton personalitetin e njerëzit. Por në qoftë se Dostojevski predikon të largimin nga dhuna përmes vetëpërsosjes dhe përulësisë, Kafka dyshon se kjo mënyrë është e përshtatshme për ta parandaluar dhe zhdukur dhunën. E ka adhuruar edhe Goethen, sidomos forcën e tij të gjithpërshtatshme krijuese, e ka quajtur baba dhe të paritshëm. Ka vlerësuar dhe Flaubertin për saktësinë rigoroze të përshkrimeve, për lakonizmin karakteristik dhe realizimin e ashpër, një veçori e përgjithshme kjo e stilit të Kafkës. Dhe në mbyllje të këtij edicioni dedikuar Franz Kafkës, dua të shtoj që Franz Kafka mbetet I pavdekshëm, si zbuluesi të vërtetës tragjike të shekullit ton, përmes dy aspekteve kryesor: të shkatrimit të njeriu nga sistemet totalitare, burokratike, antidemokratike, dhe të tjetërsimit, vetizolimit të tij, si një fat I paracaktuar nga forcat të panjohura dhe absurde. Dhe me këtë koment, dua t'ju falenderoj për vëmendjen, t'ju përshëndes dhe miru dëgjofshim në podcastin e radhës.